të regon një hoxhi Jemenit, një hoxhi madh i cili quhet Abdul Mejid Az-Zindani, i cili merret edhe në aspektin e mjekësisë, disa llojeve të barnave dhe i kombinon ato dhe i bie argumentet e Kur'anit, çka flet Kur'ani në atë aspekt. Thot ky hoxh, ishim në një prej konferencave në Gjidde, ku kishte edhe disa prej jo muslimanve të ardhur prej vendeve të ndryshme të Evropës, të Amerikës, vende tjera, dhe disa prej muslimanve në një konferencë të madhe, dhe se cili vjen me ato paraqitjet e ti në aspektin e shkencës, mjekësis, e kështu me radhë, dhe thot vjen një profesor në radhë, një profesor gjerman, i cili e bjen një hulumtim shkencor që ai në fund ka ardhur me një zbulim dhe thot, ne me mundësit tona dhe me mjetet tona moderne kemi ardhur që të zbulim një gjë në trupin e njeriut. Në trupin e njeriut zbulimi jon është që lëkura është ajo e cila ndjen. Mos me pas njeriu lëkur, pastaj mishi mrenda, edhe gjaku mrenda, edhe ashti mrenda nuk ndjen kur gjo. Lëkura është ajo e cila i ka ndjenjat, ndjenjat e dhimbjes, ndjenjat e vrasjes, ndjenjat e çdo gjë e krit janë ku? Në lëkur. Dhe kjo është bërë me mjetet të cilat kanë arrit në këtë përfundim dhe e paraqet hulumtimin dhe i paraqet ato dhanat, arritjet e ti që ai ka arrit. E pasi e përfundon atë, thot e marr unë fjalën. Ky hoxhi i cili merret sidomos në këtë drejtim pak më shumë. Dhe pas profesori gjerman thot unë i kam disa fjalë. Këtë zbulim që na e kanë sjell neve në Xhidde dhe na e tregojnë hulumtimin e rrallë që ka ardhur me rezultatet mëdha, ne e kemi këtë zbuluar para 1400 viteve. Thot sa është mundur? Nuk ka mundësi me ndonjë një gjë e tillë se kjo. Para 30 viteve s'ka qenë e zbuluar. Jo më herët, 1400 viteve, as mjete, as teleskop, as asgjë, nuk ka shans. Thot, ne kemi këte në Kur'an. Në fjallën Allahut Azza wa Jall, ku Allahu flet për banorët e gjehennemit, të cilët do djegen në gjehennem, Allahu në rujt për i gjehennemit, thot, kullama në dhijet gjuluduhum, beddelnahum gjuluden gajraha. Allahu thot kështu në Kur'an. Gjdoher që ju djeget gjehnem live lëkura, ne u andrem ate me një lëkur tjetër. Për qëfar arsie? Li e dhukul adhab, që ta shijojnë dënimin. Qka në kuptojmë? Nëse djeget lëkura dhe mo nuk ka lëkur tjetër, nuk e ndjen, nuk e shijon dënimin, Allahu asjel dhe u andron me një lëkur tjetër. Dhe ja, kjo sëshe mundur. Ska mundësi ju ban pyetje tjerve, a është përkthimi sakt? A në gjuhën gjermane mos ma bëjnë do një përkthim që nuk është në këtë libër, a është përkthimi sakt? Pojmë pa, përkthimi është i sakt. Kthehet ka disa, po disa motra të mjekësis, të cilat gjermane, amerikane, të cilat e njojnë e gjuhën arabe, a është përkthimi sakt? Pojmë pa, përkthimi është i sakt. Dhe pastaj ja sjellin një Kur'an në gjuhën gjermane. Jo vetëm këtë ajet, po mere Kurani lexojmë përgjithësi se ndoshta edhe ti të ban dobi, thot shehu në fjalë, kur jemi taku në konferencën tjetër, në vitin tjetër, del profesori në fjalë dhe e merë fjalën dhe thot, nga aji ajet, unë për vete e kam pranu islamin, dhe brenda një viti, deri 500 njerëz e kam pranu islamin vetëm me mrekullin e këti ajeti. Subhanallah.